21 marsi një jetë ndryshe si dita ndorkomtare e sindromës Down. Në shkollën speciale të redjetori në shkodër, janë 7 fëmi me këtë sindrom të cilët marrin dje pran këti institucioni. Stafi pedagogjik në kuadër të kësaj dite ka njësur një fushat të sensibilizuese në përmjet librit me tem, një mik për të lëdzuar së bashku, zdo javë një eftuar për të kaluar më shumë ko me fëmijët dhe për të lëdzuar për ala. Në kina menu me qenë se jena një shkollë të cilët përnojmë me fmi me nevojat të veçanta, nër të cilat edhe fmi me sindromën daun, që në këtë dit të startojmë një fushat sensibilizuse, duke e shtrikt të fushat edhe gjatë mujit prill, i cili si që dihet, është edhe një muj sensibilizimi për autizmin. Në gjdo dit të premte, naftojmë personajet e qytetit, por edhe me gjërë, që të bashkohen në nismën një mikë për të ledzuar së bashko. Sot, aktivit, në, sot mikesht aktivitetit, kena gazetaren Sido Laosja, e cila vazhdimisht ashtë pranë shkollës tonë në emisione sensibilizuse, por edhe në kronikat nëryshme, e kena fillu në këtë mënyrë dhe gjdo të kemë, do të kena një personajt të nëryshme nga jeta e qytetit. Në këtë mënyrë, do të bajmë të mujton që fmit të, të afrohen me librin, me personajët e magjishme, të pëgallave, po edhe të librave. Në puntatën e parë, eftuar ishte moderatorja të vënjë qeno si do laosja, e cila në përmjet për që ledzoj për këta fëmi dhe mesaje për të veçlit, por edhe të rriturit të cilët duhet t'i duan pak ushte. Ta largon të kështu lodhjen. Si me doni ju, përfundojmë njëra, duhet t'i heqin beturinat nga lugina të mos pasi, të pasit, saj dita është ndërgjëtsimi, informimi si dhe promovimi për personat që kanë këtë sindrom në mënyrë që të jetojnë me dignitet dhe për të qënë aktive dhe pjesmarës në komunitetin dhe shëqërin ku jetojnë.